Egli, a të kujtohet kur erdhe edhe më gjete me tjetrën tu përqaf? Si? A të kujtohet? Deri dje me këtë ke rënë. Në rregull. E tani t'u ktheva pet kishe po du? Si s'ka lidhje? Në rregull. Me kë bëri këmë, me kjellë, po. E tani u kapsha kthesha me çik, veç me shti me xhelozu Çfarë lidhje ka konga me lojën? Po zemra, po ti ke luftë të hapur me Rozanën. Do t'i bëj, do të ashtu, do të ashtu, do të ashtu. Çfarë problemi ke ti? Ke un problem? Jo, ç'a ç'a Jo, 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 që ka vetë natë ka fjetur top. Po do të kritikoj, vlla. Do të kritikoj. Kur? Sepse del komplet kontradikt me atë që po bën këto ditë e fundit. Ditë e fundit. Do të bëj ju Rozanë, ka për ta parë, ka për ta parë, ka për ta parë. Kur të dalë nga shtëpia? Jozi. Që ndërkohë gjithë këto ditë me të ke ndenjë. Kush? Është tjetër gjë se rri dhe shkruaj këngë me ti, është tjetër gjë Mos më je bërë, ke bërë shaka, keni folu, keni të më vinte keq, një djalë shumë i mirë. S'ka lidhje o zemër. O zemra si s'ka lidhje? S'ka lidhje. Si s'ka lidhje? Është tjetër gjë. Do të ketë lidhje. Është tjetër gjë ku më ato mblidhen për me bërë. Mu vjen më kështu. Po jo më zemra ti vetëm me të ke ndenjë. Për patericën e Gjestit, se pra ata s'ka lidhje. Po thot Gjesti diçka direkt Egli. Sepse s'do ti të ketë lidhje. Po s'po ka fare, mo zotri, futet ti në këtë mes, s'po të flisja, po ke qef me u kap me mu kap, po deshe. Ka po marrë vlla, mos u Unë nuk të thash asgjë. Kur po bënim gallat, po bënim gallat, po flisja me ty. Ti je dyftyrsh Egli. Ishalla ti je më i nderuar se unë në këtë lojë. Ti je dyftyrsh edhe s'ke karakter ashtu. Tani, e kuptoj shumë mirë që për hir të lojës po do të gjuhesh te unë. S'ka problem, vazhdo bëje, unë s'fola fare. Që në momentin që gjuhesh pa lidhje, pa të folur, pa të bërë asgjë, jepi se është shumë e dukshme sepse e bën zotri i nderuar.